Për para se të njësë bisedën në studio, duat të ndjekim dhe grafikisht shifra, sepse janë shumë do me thënë, se do t'i lutë e shara gjistë të tabelën e parë. Atëherë, pagat e reja bruto, Kryetari i kuvëndit, nga 2.280.730 lek, bëhet 3.931.25 lek, Kryeministri nga 2.128.730 lek, bëhet 3.900.325 lek. Ministri, 1.720.000, po i rumbu lakos, bëhet 3.180.000. Deputeti, nga 1.560.000, bëhet 3.110.000 i thashtë rumbula pagat e deputetve, ministrave, kretaris parlamentit edhe kreministrit. Ndërko, tabela tjetër, Këtu i kemi me përqindje rritje në pagave. Rritje e pagës për deputetët 98%, pra rritet në masën 98%. Rritje e pagës për ministrat 82%, rritje e pagës për kryeministrin 72%, rritje e pagës për kryetaren e kuvëndit 72%, rritje e pagës për presidentin 65%, rritje e pagës për mësuesit, mjekët, infermierët, etjerë, 7% rritja e pensioneve 0%